Në vazhdimin e gjykimit të ish drejtorit Fajgrainca po vinë duke ushtuar provat se gjatë miratimit të planit zhvillimor komunal të Ferizajt në vitin 2017, janë bërë shkelje të shumë fishta të procedurave ligjore nga ana e autoriteteve komunale për planifikim hapsinor. Sot doli në pa edhe shkelja e radhës kur kërkesa i Zer Ramadanit nga ana e dikujt në drejtorinë e urbanizmit i ishte bashkangjitur peticionit të Arben Kurteshit dhe ishte shmangur nga renditja në raportin final të shqyrtimit të ankesave. Palaj dëmtuar Imre Haliti para trupit të gjykues prezantoi një dokument të protokoluar nga posta me të cilin vërtetohet se Drejtoria Urbanizmit e Ferizajt zyrtarisht e ka pranuar urdhëresën nga Inspektorati i Ministrisë më datë 11 gosht, duke konstatuar kështu datën e mbajtjes së mbledhjes së komisionit shqyrtues në 9 gosht 2017, pasi që sipas tij nuk ka pasur mundësi që të mbajtë një takim rishqyrtues 2 ditë para se të mbëri zyrtarisht dokumenti iniciues i po atij takimi. Ju keni bërë mbledhjen me 9/10/2017 po mbas këtij vendimi. A mundi mi tregu gjykatës? Na kemi në dëshmi të protokollume. Ju si prej menaxher, që vendimin e keni marrë me 11/10/2017, kurse mbledhjen e keni marrë 9/8, çka mundi me thonë për gjykatë për ta? Na kemi një dëshmi, keni marrë mbledhjen me 9/8/2017, kurse vendimi te ju në mënyrë zyrtare, ligjore ka arrit me 11/8. Do të thonë, ju keni marrë mbledhje 3 ditë para se me pos dokumentin. Çka mundi me thonë këtë për gjykatë? Është vërtet, pra pos na çfarë dokumenti na pos shumë më. Jo, jo peticion vendimin me që nga ka orë një vendim, një shkrisë e inspektoratit për të ministrisës. Edhe të ka obligu, të ka që të thrasë gjithë antarët e komisionit. Në pyetjen e të dëmtuarve nëse peticioni i Arben Kurteshit ishte dorëzuar jashtë afatit, dëshmitari Baftiu theksoi se afati i pranimit të peticioneve ka qenë 25 mars deri më 26 prill 2017. A mundi më tregu Arben Kurteshi e ka dorëzuar peticionin brenda afatit ligjor? 26 kohë, po, do të sigurisht është brenda afatit shqiptimit publik. Në vazhdim, pala e dëmtuar prezantoi shkeljen e komisionit në raport, ku thuhet se peticioni i Kurteshit ishte deponuar më 25 prill. Skender Baftiu tha se ky ishte një lëshim tjetër i komisionit, por tani i natyrës teknike. Në faqen 37 të PZK-s shënon se afati ligjor i dërzimit të shqyrtimit publik ka qenë prej 25/3 deri me 25/4/2017. E keni qenë këtë dokument për votim në dokumentin komunal. Nuk se dhe sa e ka mund në konë prej gabim teknik. Gabim teknik. Se dhe afoti shqyrtimit publik, e një oftin me edhe kretë në konë 25/03 dhe 26/04. Sipas vendimit të Kuvendit Komunal të Ferizajt, shqyrtimi publik i PZK-s ka filluar më 27 mars 2017 dhe ka zgjatur 30 ditë, pra deri më 25 prill, apo një ditë para se i akuzuari i dytë Kurteshi të ketë deponuar peticionin e vetë në sportelin komunal të shërbimit për qytetar. Dëshmitari Baftiu pranoi se Komisioni për rishqyrtim të ankesave vetëm pjesërisht e kishte respektuar urdhëresën e inspektoratit, pasi që sipas tij komisioni u ka dërguar përgjigje me shkrim të gjithë dorëzuesve të peticioneve, por nuk e ka marrë parasysh pjesën e urdhëresës ku inspektorati i ministrisë kishte kërkuar që të largohet nga PZK-ja destinimi tokave për ndërtim të lartë apo të ulët. Vendimi i inspektoratit ministrisë.
kam konsideru se kena bo shpjegje për shkak se kena këtu nga përgjigje si cilë peticion dhe qeveç. Edhe nuk është dosht me kategorizu në dërtim të nërë të dhe tërë. Një potetori që një herë ka bo shkrinë se në kjesë e ministrisë. Tu i ka cikë gjitha arsyet pëse kena me kruqa shtu. Në këtë seancë, prokurori shtetit Arben Ismaili me kërkesë të palës së dëmtuar deponoi në gjykat propozimin për mas të sigurisë së pasurisë, që është rrjedhoi e veprës penale, ku kërkohet që ndërtimi në rrugën Asrit Bytyçi të pezullohet deri në përfundimin e këtij procesi. Kryetari i trupit të gjykues Said Krasniqi e pranoi dokumentin për shqyrtim të mututjeshëm përmbajtësor dhe vendimarrje nga ana e gjykatës.